Më mbrëma dhe mirë se vini në ora e fundit dhe të shohim fillimisht ngjarjet e ditës. Arestime, masa sigurie, marja pasaportash e sekuestro për zyrtare deri gazetar, një lajm që fliste për një fazë të re hetimore për inseratorët prej gati 24 orësh tronditi opinionin publik, në fund rezultoi pa vërtet. Por detyroi SPAK gjithashtu që të dilte dhe ta përgjinjështronte këtë lajm. Prokuroria speciale theksoi se hetimet vazhdojnë ditën dhe natën. Raportimi në media të ndryshme mbrëmjen e së martës për disa urdhër arreste të lëshuara nga prokuria posaçme në lidhje me hetimet për inceneratorin e Tiranës ka detyruar këtë institucion që nëpërmjet një reagimi zyrtar t'i hedhë poshtë këto pretendime. Në një reagim të shpërndar për mediat, SPAK deklaroi se nuk ka patur operacion gjatë natës të së martës, ndërsa hetimet vijojnë duke i bërë thirrje medias të mos spekulojë në publikimin e lajmeve. SPAK po vijon një sër hetimesh për të luftuar korrupsionin dhe mbrojtjen e publikut, nuk ka pasur asnjë operacion brenda natës dhe ju kërkoj me mirësjellje të shmangni spekulimet që mund të dëmtojnë punën tonë. Por nga ana tjetër, prokuroria posaçme bën me dije se po vijon një sër veprimesh hetimore për të luftuar korrupsionin. Lajmet e publikuara në disa media raportonin se ishin lëshuar 19 deri në 20 masa sigurimi për politikan, biznesmen apo dhe zyrtar të Bashkisë së Tiranës në lidhje me hetimet për inceneratorin e Tiranës. Ndërsa dhjetorin e kaluar, gjykata e posaçme me kërkesë të SPAK lëshoi 15 urdhër arreste pas hetime për inceneratorin e Tiranës. E ndërsa SPAK mohoi operacionin, por më specifik atë të ditës së martë, shtohen pikpyetjet nëse dikush dekonspiroi lajmin në portale dhe ngritur dilemat për arsyet e vërteta, një prej tyre pengimi i hetimeve. Kryeministri Rama thot se përgjegjësia duhet kërkuar tek ata që përdorin gazetar të caktuar për të nxjerrë të dhënat që duan. Lajmësi nuk ka faj, tha kryeministri në konferencë për të drejtën e informimit, duke shtuar se problemi qëndron tek ai që jep sekretin. Një situata e kryeministrit u duk qartë se nxjerrja e informacioneve sekrete bëhet nga prokurorë që ndjekin agjenda të ndryshme nga SPAK. Gazetarët nuk nxjerrin sekretet e tyre. Se gazetarët nuk i disponojnë sekretet e tyre. Kryeministri Rama distancon gazetarët nga publikimi i informacioneve që nxjerrin sekret hetimor. Në konferencën për të drejtën e informimit, kreu i qeverisë bëri përgjegjës elemente brenda institucioneve të hetimit që përdorin gazetarë të caktuar për të nxjerrë lajme të tilla. Sekretet e tyre disponojnë prokurorët. Kështu që kur gazetarit i bie në dorë sekreti, nuk është më detyrimi i tij të ruaj sekretin. Dhe nuk shkon drejt tij hetimi, po shkon drejt atyre që ja dhanë atij. Rama paralajmëroi krijimin e një bordi kombëtar për t'i dhënë fund spekulimeve dhe për të garantuar të drejtën e informimit. Nuk ka një vetdije për dhënien e informacionit korale. Dhe kjo, siç e tha komisioneri, gryen patjetër besimin e qytetarëve. Kjo hap shtretër të tërë lumenjsh për llumin e dezinformimit apo të keq informimit si rezultat i marrjes një copë letre pa marrë copën tjetër të letrës. Dhe kjo faktikisht shkel një të drejtë që është një drejtë sankcionuar me ligj e publikut dhe çdo individi dhe që s'ka asnjë arsye në botë për ta shkelur. Kryeministri në argumentet e tij sqaroi se shumë institucione, qoftë qendrore apo lokale, kanë probleme me qasjen ndaj publikut, duke i mohuar të drejtën e informimit edhe për informacionet bazë. Rreth 2 muaj pas miratimit në kuvend, konstituohet Komisioni Posaçëm i Dezinformimit, i drejtuar nga kryetari Erjon Braçi. Ashtu siç kishte paralajmëruar, opozita nuk mori pjesë në mbledhje. Komisioni Posaçëm për Dezinformimin ka afatin vjeçar dhe do veproj kundër ndërhyrjes suaj në mediat tradicionale dhe ato sociale.
Një ditë pas lajmit për skandalin e abuzimit nga bluzat e bardha në spitalin onkologjik të QSUT, zbulojnë të tjera detaje nga dosja e prokurorisë. Mjeku Edmond Gashi mbante kartelat e pacientëve në zyrë dhe disa nga analizat i bënte në klinikën e tij private. Për zbulimin e ilaçeve spitalore në farmaci u përdorën agjentë të infiltruar. Por skandali me abuzimet në spitalin onkologjik ka indignuar rënd qytetarët, ndërsa ka ndarë histori të tyre personale nga ky spital në protestën përpara Ministrisë së Shëndetësisë, ata kanë kërkuar dënimin maksimal për mjekët e përfshirë në këtë skem. Shumica socialiste i rikthej dashurisë dhe dakordësisë me Sali Berishën. Komisioni mandateve thot se ish kryeministri mungon me arsye në këtë seancë, duke e quajtur arsye arrestimin e tij nga SPAK. Shfaqet entuziast nga ana tjetër Gazmend Bardhi, i cili lavdëroi kryetaren socialiste të kuvendit Lindita Nikolla, e cila vendosi, siç tha Bardhi, kundër dëshirës dhe presionit të njerëzve dhe medjave pranë qeverisë. Sali Berisha mungon në parlament prej 6 muajsh, por nuk do ta humb mandatin e deputetit. Në mbledhjen e konferencës së kryetarëve, pa praninë e medjave këtë të mërkur, Lindita Nikolla argumentoi se mungesa e tij në seancat plenare në këtë periudhë kohore konsiderohet e arsyeshme përsa koha i ndodhet me një masë sigurie arrest shtëpie, kërkuar nga prokuroria e posaçme dhe vendosur nga gjykata e posaçme në të dy shkallët e gjykimit. Pas mbledhjes së grupit të Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi komentoi vendimin. Sipas tij, Berisha ka qenë deputet aktiv ndonëse në izolim. Kanë konstatuar që bëhet fjarë për një munges me arsye, madje deputetin në mënyrë aktive ka kërkuar që tjetë prezent në seancat plenare. Dëshiroja ta thoja këtë informacion apo zhvidhim brënda konferences kryetarve me zë dhe figur, për t'i dhënë fund njëre për gjithmonë spekulimeve që kanë 6 muaj që sponsorizohen nga segmente brënda majorancës. Kjo nuk është vetëm çështje individuale e deputetit, është çështje e kuvendit të Shqipërisë, është çështje institucionit të kuvendit të Shqipërisë për të krijuar të gjitha mundësitë dhe aksesin e nevojshëm një deputeti që të ushtrojë atë mandat përfaqësues që qytetarët i kanë dhënë. Sali Berisha ka marrë pjesë për herë të fundit në seancën plenare të 21 dhjetorit të vitit të shkuar, kur kuvendi vendosi heqjen e imunitetit për t'i hapur rrugë vendosjes së tij në arrest shtëpie. Demokrati ndodhet në këtë masë sigurie që prej datës 30 dhjetor si një person në hetim për aferën e privatizimit të ish kompleksit Partizani. Nga një korrikuri të pagat për 135.000 punonjës të administratës publike, Ministri i Financave Ervin Mete tha se paga mesatare në sektorin publik synohet të arrijë në 105.000 lekë. Rritjen më të lartë do të përfitojnë mjekët dhe mësuesit, por po ashtu rritje do të ketë edhe për punonjësit e policisë dhe zjarfiksit. Mirë, jemi rikthyer sërish në program. Kam kënaqësi që këtë mbrëmje në studio të kem të ftuar avokatin e njohur, zotin Idajt Beqiri. Avokat, mirëmbrëma dhe faleminderit që je drejt për drejt në ora e fundit këtu në ABC News. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesë. Avokat, SPAK ka hedhur poshtë disa informacione që qarkulluan në media për një operacion dhe arrestime në kuadër të hetimeve për inceneratorin e Tiranës. Por avokat, pse dhe kush është interesuar të nxjerr lajme që në fund rezultojnë të pavërteta rreth punës apo operacioneve të prokurorisë së posaçme dhe në fund fare çfarë qëllimi kanë këto lajme? Jo, në fakt bën përpjekje të gjithanshme, përpjekje nga të gjitha, më thënë, drejtimet, qofshin këto të politikës, por edhe në segmentet caktuara, madje edhe krimi në këtë drejtim, krimi organizuar, punojnë që ta sabotojnë punën e SPAK, edhe ta të dalin për para themineve mjaft goditjeve që ata i ndjejnë ki po u vinë, edhe në përmjet këtyre veprimeve arrin edhe që ta futin në një situatë jo të këndshme SPAK,
që të shikoj, në më dhe në vend që të meret me atë thelbin e qeshtjes, me hetimin e qeshtjes, me goditin e krimit e tjerë, ata postaj të meren edhe të shikojnë me dyshime dhe njeri tjetrin, që kush, do më thënë, kush nga dekonspiron në këtu brënda, sepse ka mjaft gjera që janë edhe të vërteta në fakt, dhe nuk janë thjesht në kuadrin e thashethemeve. Këtu tani, në këtë drejtim, është ndërtuar prej kaq vitesh një praktikë shumë fliqur, do thoshja unë, që pushtetet, edhe kur ndrohen, i mbajnë njerëzit e vetë brenda. Do më thënë, ikën një qeverisje, vjen tjetra, i mbajnë brenda njerëz dhe vetë dhe i kanë brenda spion dhe vetë, të cilët, do më thënë, rinë atje edhe zvarriten, nuk lënë gje pa bërë, nuk lënë akt pa kryer, servilizëm e tjera, për të ndenjur thjesht dhe vetëm me qëllim që të japin informacione, me qëllim që sa të mundin, do më thënë, të dëmtojnë në palën që është. Kush është interesuar të ulë në një farë mënyre besueshmërinë e prokurorisë posaçme në publik? Po problemi është që të mos harrojmë edhe vetë brenda SPAK ka element të cilët e kemi theksuar dhe herë tjera, janë partizanë. Çka do të thotë? janë të pozicionuar deri dhe politikisht, janë të pozicionuar ose janë të kapur nga element caktuar të politikës. Kështu që të jeni të bindur atje brenda SPAK, nuk janë të gjithë të pastër ata. Atje ke brenda edhe nga ata që vdesin për Argita Berishën e për Sali Berishën, ke nga ata që lënë kokën ende për Ilir Metën e për Monika Kryemadhin, sepse edhe kanë marrë benefite prej tyre, kanë marrë emrim, kanë marrë kalim të vetingut, kanë marrë prej tyre madje edhe fshehje të ndonjë krimi, kanë marrë edhe shantazhe, edhe shantazhi i ka vajtur edhe me ndonjë video e të tjera, dhe kur vjen problemi i kanë thënë që nëse do vish aty, do më shërbesh mua, në të kundërtën, ta nxora bojën. Edhe kanë nga ta që dhe kanë rënë pre e tyre, kështu që të mos e marim SPAK-un, si kur e kemi 100%, do më thënë e kemi të pastër, nuk e kemi të pastër, edhe vetë SPAK-un. Plus pastaja, që përveç këtyre, pra, që dalin nga vetë SPAK-u, mjaft nga to sekrete, të mos arrojmë që një rol negativ luajnë edhe avokatët. Sepse avokatët... Për shumbull, avokat një gjithë të tilë e tha edhe Kryeministri Edi Rama ditën e sotme në një konferencë për të drejtën në informojmit. Rama tha se sekretet etimore nuk dalin nga gazetarët, pasi gazetarët nuk i disponojnë ato, por nga vetë prokurorët. Por pse nxiren këto sekretet etimore nga vetë prokurorët dhe përveç gazetarëve? A ka të tjerë që përdoren? Po ja u a thashtë, të më thënë, një janë avokatët, dhe avokatët kanë informacion, sepse avokatët e të pandeurve, ose të viktimave, ose të atyre që kanë bërkallëzimin e tjera, ata kanë djeni për gjerat, edhe duke patur djeni për gjerat, ata edhe i shpërndajnë pastaja tek gazetarët, dhe gazetarët din të gërmojnë, tek ta dhe marin, ma dje marin edhe letrat saktuara, se avokati nuk i merë të tera nga dosja, se si apin gjitha ka probleme plotat që mbajnë sekret djeni në fund, edhe në fund kur përfundon e timit, ti apin edhe ty si avokat. Për ata marin gjera nga to që nuk përbejnë sekret për një moment, për aman janë një indicje që të qojnë edhe tek sekreti. Dhe këta, dhe më dhe ka avokat që blien në këtë drejtim. E dyta, të mos harrojmë që ka edhe gazetar, pavarësi që a thotë kryeministri që nuk nxjerrin gazetarët, unë kam, dhe më thënë, respekt pa fund për gazetarët dhe s'duhet i fajsoj ata, për të mos harrojmë që ka disa media të cilët e duan me çdo kusht një lajm, e duan me çdo kusht një sensacion e të tjera dhe paguajnë shumë për atë lajm dhe ka arritur deri aty sa kanë paguar dhe prokuror, gazetari, jo se ka vetë lek, po ja je pronari tia edhe kanë bler, do më thënë, informacione nga prokurorët, e kanë bler me euro informacionin dhe kanë dhenë. Kështu që në këtë drejtim, pra, të interesuar janë edhe, janë disa që e bëjnë një veprim të tjilë. Por në fund të fundit, këto janë thjeshtë edhe vetëm në aspektin që
ta shpërqendrojnë në vëmendjen, ta qojnë në drejtime, do më thënë, në drejtime të tjera që mase nuk kanë shumë rëndësi, por gjithsesi nuk kanë rëndësi, por kanë rëndësi ato tjerat që janë pas tyre dhe vonohet shumë procesi pasaj për të dalë në evidencë ato, sepse njerëzit merren dhe thonë urdhro, çfarë janë këta, shikoj si nxjerrin këta, domethënë sekretet e tyre, edhe çfarë besimi do kesh te këta e të tjera. Dua të flasim edhe për një ngjarje tjetër, si një ekspert i ligjit, një avokat i njohur, dua sigurisht mendimin tuaj. Berisha, sot u vendos nga konferenca e kryetarëve që nuk e humb mandatin si deputet, pasi është konsideruar si një munges parësye, dhe me thënë, mungesa e ti 6 mujore, është konsideruar si një munges me arsye, dhe me arsye kanë quajtur dënimin e ti me arrest shtëpie nga gjukata. Me qënëse Berishës avokat nuk i iqet mandatja, duhet që kuvendi të krijoj mundësin që Berisha të marë pjesë në seancat plenare, pra në mënyrë që ai ta ushtrojë të plot mandatin siç në fakt ka kërkuar edhe Gazmend Bardhi. Jo, problemi është tu abuzohet, edhe abuzivizmi është shumë i rëndë. Është çon deri aty sa të shkelet ligji, në rast se do të ndodhi një fenomen i tillë dhe i ngatrojnë gjërat. Situata e Berishës është një lloj siç ishte situata e Belerit. Beleri me të vërtetë mori mandatin, po se gëzoi dot. Çka do të thotë që ti, domethënë, i fitove atje zgjedhjet, komisioni qendror i zgjedhjeve ta dha mandatin, por shko ushtroje. Pse se ushtron dot se janë në burg? Sepse mbahesh te shegjur imuniteti dhe nuk mund ta bësh dot këtë derisa je në burg, një gjë të tillë. E njëjta gjë, e njëjta situatë është edhe për Sali Berishën. Ai është në burg, domethënë, arresti në shtëpi është arrest. Shtëpia konsiderohet burg. Një dit arrest në shtëpi, aty konsiderohet një dit burg. Nesër kur dënohet, të tëra këto ditë që ka bërë arrest në shtëpi, do të llogariten si dit burgu aty. Kështu që derisa është në burg, ai nuk ka drejt vej në parlament, sepse i është hequr liria në këtë drejtim, në kuptimin e vërtet fjalës, sepse i është thënë kufizimet që ka të mos komunikojë, të mos bëjë e tjera, dhe kur nuk mund të shkojë në parlament. Por logjika që ti hiqet mandati se ka munguar 6 muaj, kjo nuk është logjik. Pse nuk është logjik? Sepse rregulloria e kuvendit thot, mandati të hiqet kur ti mungon 6 muaj pa arsye. Por unë si deputet, thot ai, s'jam pa arsye, po më mban për një vepër penale që ti dyshon se kam kryer unë dhe po bën hetime ndaj meje. Atëre, le mua ti, po të më lesh unë vete. Nuk mungoj, nuk e shfaj im që nuk vete. Kështu që ai do rri aty në arrest shtëpie derisa të përfundojnë hetimet. Nëse do dali i pafajshëm, atëre mandati nuk i hiqet, do të shkoj vazhdon se quhet e arsyeshme mungesa e tij. Po në rast se ai do vej si punë Belerit dhe atë rrugë ka marr, ai nuk vetëm men parlamentin e Shqipërisë. Dhe kështu që Bardhi, domethënë, e cili do tjetër, që mundohen edhe përpiqen që këtë mungesë të tij në parlamenti që quhet e arsyeshme, po të thuash që të vetë ushtroi funksionin e tij, po atëre duhet të nxjerrim tërë ata të burgosurit në burgu, e të themi i kushtroni ato funksionet familjare që keni, se edhe ato funksione janë në kuptimi banal të fjalës, por nuk e shanë pa porta burgu. Burgu, heqja e lirisë, është mas sigurimi, dhe kjo mas sigurimi respektohet deri në fund, kështu që ai nuk del dot që andeja, domethënë. Avokat, në arresti. Kënaqësi ju kisha këtë mbrëmje. Faleminderit. Kënaqësi për mua. Mirë, do shohim së bashku edhe disa nga titujt kryesor të mediave online. Do doja që së bashku fillimisht shikonim faqen e parë të abcnews.al, e cila hapet me ishin pasyra e popullit shqiptar, Silvino, u larguam më të fort nga sa mbëritëm. Doja ta vijoja më tej. Me temën
Turpërimi që Armando Duka i bëri kombëtares në Rinas, vetë tek viparea dhe lojtarët të pasagjerët e thjeshtë. Doja të vijoja më tej me një tjetër të përditshme. javanews.al, Slovenia bën arritjen historike, Anglia ndalet në barazim pa gola, danezët i kthejnë serbët në Beograd. Vijoj më tej me një tjetër të përditshme të radhës. Doja të ndalesha tek koha jonë, Mazniku, reforma administrative e jashtëzakonshme, Agrona Gjimali, qytetarët nuk janë komod me këtë reformë territoriale dhe administrative. Mirë, ishin këto edhe disa nga titujt kryesor të medjave online, këtu kemi ardhur në fund të këti programi, unë ju falenderoj që na ndoqët bashkë, miru pafshë.